Paso. Çdo të premte, ora 18 në radion që e ka topin para. Dhe tani, në minutat tona të mbetura të fundit në këtë ditë të pasos, do të diskutoja pak me Gzimin e do ta diskutojmë të temë edhe në proces ditën e hënë, sepse ka qenë ngjarja kryesore e javës. Ka ndodhur një ngjarje në këtë periudhë që edhe Komiteti Olimpik Shqiptar nëpërmjet presidentit Fidel Ylli, edhe Federata e Futbollit nëpërmjet presidentit zotit Duka, i kanë bërë shtetit një kërkesë për të rihapur bastet sportive dhe një pjesë të përfitimeve nga bastet të shkojnë për sportin. A mund ta bëj 70% kanë kërkuar? 70%. 70%. A mund ta korrigjojmë pyetjen sepse pyetja që është si ajo pasuesia e voleybollit që ta nxjerrte te katra pa blok. Gabimi është që është kërkuar mënyra për të financuar sportin, që vin nëpërmjet rritjes së buxhetit nga ana e shtetit, nëpërmjet ligjit sponsorizimit, apo nëpërmjet kësaj. Apo nëpërmjet kësaj. Nëpërmjet bastet sportive që nëse shteti thot rrini rahat sepse nuk do aftë. Kjo nëpërmjet bastet sportive na intereson ju, sepse kur u bllokuan bastet sportive, as Fidel Ylli, as Armando Duka nuk i than president kryeministrit që kryeministri pse e ndalon bastet, i ka gjithë bota. Tashti këta dy i bëjnë kërkesë dhe janë bashkuar qytetërisë sepse ishte sematin tu se emri i operacionit ishte fundi i marrëzis, edhe po dilin ta kundra. Gzimi ka një gjë, domthonë gjithmonë kur ka ndonjë gjë që ndodh, ka diçka mbrapa, domthonë shef gjithmonë konspiracion. E di pse nuk ka konspiracion, ka një logjikë. Mos ja ka thënë topin vet shteti këtu dhe i ka thënë. Ky është ky gzim, ky është i ka thënë Armando Dukës që e ka vetë. Edhe Fidel i ka vetë. Na e kërkoni ju që të Dukës na kërkon populli dhe fillojmë të hapim saracineskën e bashkëve. Edhe të kalojë rrugës një shqiptar. Po erdhi pastë që ta ndejan. Erdha, po prapë, dakor. Erdha. Kemë edhe këtë pjesën. Po shikoj tani. Ne hyrë rrim punë, nuk rrim det si manush. Se çfarë ka thënë ministri i sportit në takim me zotin Duka, thotë: ne nuk do të përsërisim katrahurën e sallave të Bigjozit, thotë. Bingove apo basteve. Si dhe pasojat negative të këtij fenomeni social në familjen shqiptare. Por ndërkohë thotë, do dëgjojmë me shumë interes për mundësinë e formalizimit të tregut digital. Kjo lidhja e tregut digital me bastet pastaj është një dhe po, në media është konsideruar që është një hapje, domethënë është një hapje për një mundësi të rikthimit të bastet. Po flasim për një treg që po funksionon, po flasim për një treg po, që operon në të zezë. Po flasim për miliona që shkojnë në xhepat që nuk e dihet ku shkojnë. Nëse ka njerëz po, ende të interesuar që duan më mirë të jetë në duart që ti mendon. Ato lek a mund ta bëni minimalisht 50 milionë euro që shkojnë në po, a mund ta bëni një pyetje? Mund ta bëni një pyetje. Po. Ti mendon, nëse qeveria i rikthen bastet sportive, do t'i rikthej për të ndihmuar sportin apo ka ndonjë arsye tjetër? Këtë pyetje duhet bëj vetë. Atëherë, un besoj që betejë gjithmonë bëhet për të formalizuar një treg. Ne kemi tani një treg që funksionon në të zezë. Në rast se shteti do të ishte interesuar që këto lekë të vinin nëpërmjet kanaleve të saj, do të ishte mirë pritur. Nëse shteti do ta vijojë këtë betejë kundër basteve si një fenomen negativ, është i mirë kuptuar, por Ali, shteti do duhet të ndihmojë sportin Ali, sepse është përgjysmuar buxheti i jepet për kontribucionet e federatave dhe zero lekë futbollit. Në vazhdim të kësaj pyetjes të çerit, po të bëj edhe unë një pyetje të dytë. Pse mendon ti se u ndërprin bastat për sportin? Ato ishin rrezikoheshin zgjedhjet politike. Sporti smerte. Ishin shumë brenda ke bastë, merr në arsye të shumta në atë periudhë. Sporti është përfshirja e njerëzve. Nëse sa ki thotë që futbolli është gjëja më e rëndësishme me disa gjëra pa rëndësishme këtu që ne ai kryeministri thoshte kjo s'ka futbollit. Gzimun për ditën e para disa ditësh që edhe kryeministri i Britanisë së Madhe Boris Johnson kishte ngritur alarmin për mënyrën si funksionojnë bastet, janë shtuar vetvrasjet në Britaninë e Madhe, do duhet ta shohim këtë. Po flasim që vendi që ka shpikur bastet, por nëse Shqipëria pastaj është kaq puritane, dy gjëra duhet i themi konkretisht janë të vërteta. Që bastet në Shqipëri për momentin ka, nuk bëjmë dot që nuk themi dot që s'ka bastë. Po jo s'ka, po ndalohet, ndizet më shumë në mënyrë të fshehtë, domethënë ka. Që dhe sporti ka nevojë për para, pa diskutim edhe këtë, nuk e mohojmë dot. Që dha ata kanë të drejtë të kërkojnë diçka nga këtë pjesë, pa diskutim që kanë të drejtë. Po si zgjidhet kjo çështje tani? Tani, nëse do donte ta zgjidhte. Se futbolli mos i marrë vetëm në zezë, ti marrë në të bardhë. Çera, ti e kishe fjalën. Nëse donte mos marrë vetëm në zezë, pa marrë në të bardhë. Nëse donte shteti ta ndihmonte këtë sport, që ne për pak e bëm kokë turku Superligën edhe kampionatin se 2 vjet e bllokuan. Ta nuk miratojnë ligjin e sponsorizimit. Jo, para 2 viteve do të thotë. Tani, për ligjin e sponsorizimit ka një pyetje për ligjin e sponsorizimit që ka gjithë
gjithë edhe Evropa. Kam një pyetje për Luajan. Pse sube? Kam një pyetje për Luajan. Në Angli, në Premier League u bën një Luis Saha ka hapur një kompani sondazhe shumë të madhe, shumë e fuqishme. Ish futbollisti i Fulham i Manchester United. Po. Ka hapur një dhe bën një sondazh. Dhe thot, në sondazh ka bërë një pyetësor për tre tipologji tifozësh, për tifozët që shkojnë në stadium, tifozët rastësor të stadiumit, jo ata të përhershmi, dhe tifozët global, ata që ndjekin nga ekrani në për çdo vend të botës. Dhe arriti në konkluzion që klubet e Premier Ligës, nëse do t'i njihni më mirë tifozët dhe kërkesat e tyre, do fitonin 700 milion sterlina më shumë nga që fitojnë aktualisht në vit. Do fitonin nga këto dhe ai arriti në konkluzion që në qoftë se disa klube futbollit do bënin marrëveshje me kompanitë parave digjitale, ishte një sektor ku tifozët do të rriqeshin më shumë për në këtë sektor për të njohur nëpërmjet skuadrës tyre. Do na i bënte një sondazh të tillë, dhe doja ta lidhja me Shqipërinë në këtë pjesë. Ne kemi shumë firma të mëdha të rëndësishme në Shqipëri. Një sondazh me këto firma, që ti thuat, "Ore, pse nuk sponsorizoni futbollin?" Është problem ligji, s'ka ligj një sekond. Është problem ligji, është problem besueshmërie, është problem që ju s'keni asnjë lloj interesi për të sponsorizuar futbollin. Si mendon ti? Ti po të pyesësh sot një firmë të madhe dhe ti thuash, "Pse nuk vjen ti futboll?" Çfarë do thotë? Që s'ka ligj? Ju mos kanë interes. Po pse s'ka interes? Po s'ka interes, ja ta shpjegoj. Kur Shqipëri të gjitha ndeshjet transmetohen në ekran. Ka 10 emisione sportive, ka emisione radiofonike për sportin, flitet çdo ditë për sportin. Po, ku emisione pafund? Ku të futet? Po s'ka interesi tuaj do stadiumi plot. Ti kishe një me vetëm kontar. Po pra, Glend, po ti. Pra, domethënë ne arrim në konkluzionin që një firmë e madhe nuk vjen jo se s'ka ligj, po se s'ka besim. Po jo mos ka besim. Të pra thuaj. Ora, këtë ylli është koment, a shikon? Te direkt te Z-ja. A shikon ti? Jo më një sekond. A shikon ti një ndeshje futbolli në Super Sporti? Një ndeshje Super Ligë. Po shikoj. Ora nuk e shikon dot me koment. Nuk e shikon, nuk e do të gjon dot, jo nga ylli, më jo. Po pse se ti? Nga të sharrat me libër shtëpie. Po më thonë kanë gjithmonë. Po si do vi një sponsor i madh që thua ti Coca-Cola me që po edhe do vi të futet në këtë, çfarë po thua më Glen? Ylli. Kush e mbron, kush e mbron? Glendi, besoj që situata është gjithmonë e thjeshtuar në momentin që do ta shohësh si trek. Tu për çdo element të tregut që funksionon në Shqipëri, qeverit bëjnë kryen hapësira ligjore për të dhënë një ndihmës çdo në çdo mënyrë në aspektin ligjor dhe financiar. Ti she që për pjesën e turizmit ulet TVSH-ja në 6%, të jepen toka me qira me 1 euro për metër katror, si që të ndihmohet ky lloj tregu për të krijuar punësime, për të patur sa më shumë turistë dhe për të cilë të ardhurë. Nëse do bëhet ky ligj sponsorizimi, do të jepet mundësi edhe këtyre që ta shohin si treg, mos ta shohin si një lypsar sportin që po jap ca lek tek ta un tani se të vinë firma të mëdha, të bëhen pronar të klubeve. Si të bëhen? Vim pa si. Me linë, qofse ati du i thuash që 30% të ati vitimin mund të investosh në sport. 20 vjetë, do jetë një, asi qeveri se beri. Do t'i hapet një port ati, do t'a mendoj dy erë. Po si se beri askush, më 20 vjetë. Po se beri. Qa 20, 30? Se ta 20, më fakt. Këtë tem do t'a vazhdojmë në proces ditë në hanë. Dhe pa diskutim ta vazhdojmë se është një temë shumë e rëndësishme dhe ka debat për këtë ngjarje. Unë ju falenderoj sot sepse arritëm në fund me pason. Do kemi përsëri raste për të mbledhur, për të diskutuar për hallet tona të sportit. Falenderoj Luajan që ishte me ne sot, Lorenzo Eminin edhe Gzim Sinematin dhe kalofshi. Faleminderit juve. Fundjavë të mirë, plazhi, pishina, çat keni dëshirë ju. Miru dëgjoft. Paso. Çdo të premte, ora 18 në radion që e ka topin para.